Nuk kam kohë këtu brenda, dua të bëj lojën time dhe unë të them ti bëre, dëgjoj çik, dëgjoj. Ti bëre të them i gjon. Të të them i gjon. Ti vetëm formë, domethënë mënyra si si janë futur të gjithë, domethënë është gati e njëjtë plak, e kupton? Është gati e njëjtë, bro. Është gati e njëjtë, që hop, pam, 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 pastaj hop të dalin kundrejt të qëllojnë, dhe por forma si të qëllojnë është pak në brez, pak aty, pak këtu, bam i flasin aty, bam. Dhe ti mua më ke thënë ditën e parë që ki besim të mua, thash besoj. Dhe unë jam e vepra, brother, nuk jam tani të rritë mere me lafe kotë. Unë jam i qartë, ti forë për qefë, se unë jam i qartë. Ti forë për qefë i do për të shirën të ndërë. E pas e këtë kuptu, unë kam thonë, Romeo, unë e kam vërri që ti kjede vërë të rrishë të kalosh ko me Hedin, dhe nuk kam dash në asë i moment... Që është të fikin kotin? Sepse ne kemi ndojta e kemi knaj shtrem. Ata thash, ata thash. Êshtë si një kotin? E dyta, është justifikim që jep ti vetës. Edhe pra sa kam nejt, dhe me thonë, këtë si thonë, gjithë e mje ka i të keshe. Nga sa kam nejt, të gjithë shpia, nga i parë dhe i të fundit, Lisi, ma kam thonë edhe në Prime. Po, je prekur ti e këtë? Lisi, për për dëgjë. Ma shpjegoj që këtë pjesën e Lisit, Luka. Dëgjë, se një Lisi dyrë, kjarë për Romeon, je fan si Romeos, nuk je bazanë, në gjithëm ka në artë. Dhe ti që love ma që ti mos të dali fjallat për e qatë të di. Ja pra, edhe unë këtë i kam përvallu se kam pas problem fare. Fare. Dhe unë kam thonë, dëgjë, po të kisha ardhën për Romeon, dhe thoja, po, që të shë bënë Romeo Hedi, po. Por, e ka pas rastin Liami me këtë, dhe kam thonë, e kanë bu një gabi, së më ka pëqy, shpi farak, por, këto tirma nuk janë përshtashën për këta djenë, Bam, pit mua beti. Tashi, qa mund të mund, tashi du të themun... Se kësht mua beti, ani kësht... Po, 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 me analizës që fat ju, po, jo pra jo. Pas regulli, pas kruar që e din dhe gjithë, një sekund. Jo, nuk dua, unë nuk kam nevoj, më një gjithë. Unë nuk kam nevoj, asë të mbaj kra, asë të mbash kra. Oli, do, bëjnë mua beti la. Nuk kam nevoj, asë të mbash kra. Asë kam nevoj për ndim, se mua më zhej që lukura ku kam shindit dore. Romeo, pëse më thege një shtarë sëtë? Ku të gënjeva, ku të shajta? Nuk e di për qarë asin, nuk e di për qarë asin. Pëse më thege një shtarë? Ndo është ta ke një shtarë, ta kam shumë të shumë. Me njërë që në rinë e shumë, dhe me thonë një më dhe më rinë, që unë ka bova, këndit me gjitha. Si qërë unë të këtë këtu, mërë të këtë këtu, O s'kam formë arit me jetinjë për t'jo, Romeo, e kuptam. Unë kam formë për gjësit e mija se si janë të unë djetë, dhe që dojë ka le këtë gjë. Ke formë, dhe kundështari im, ke formë, plak. Ke formë, më bro, shumë e tjeshtë. Kundështari ti më burë, këtë pisë të lëgarit, këtë... Po, miro, qarën cje ka, arë, qarën cje ka, është njeri që unë nuk e shikoj të me syrë, dhe, kuptam, ti ke formë, djësit e tua, për mua që unë s'ta kam bërshu, unë t'a kam bërshu, jetë shryt e ka i kaq. Unë nuk e shof dërë shtepin me sytët të mu burë. Po miro shumë shumë, kam vlad, shife, e di ku shë problemi, që unë të kam thënë nga dita një, mira është, më digjo, unë të kam dhe ca, më digjo, unë të kam dhe ca këshila, ose ca me ndime jo këshila, se s'ke nevojt këshilo është, që je zotri djale dhe ndoshta s'ke nevoj për asin këshil. Dhe në momenti që ti ke ardhur këtu, unë të kam thënë ca fjallë zemre, që ti kam thënë për mirore. Po plak, se s'duat bëjmë, s'futem në analizë që më këtë thëntje, se ta i gjemë e sekonda që më këtë thëntje. Po pra, ta i gjemë e sekonda që më këtë thëntje. Po jo, ta se me sekonda, se t'i njëtë formë ke përdorë, po hajtë ta një, me mua, po hajtë, gjë. Dhe t'kam thënë ca këshilla, dhe në rrasë e ti me ndonë, më di gjë, në rrasë e ti me ndonë, në rrasë e ti me ndonë, më di gjë. Tregoj respekt, dhe jam të respektu, jam të donë përgjigje maksimalisht. Kjo është mënyrë shprej, po pra mënyrë shprej. Mos e kërkom të debat, plako se jo unë respekt dhe atërgoj me vepra, jo të cepave me të tjere. Se s'kam prejt me asë një pikë, Romeo. Unë cepave me të tjere nuk të atërgoj respekt, unë të atërgoj me vepra. Vlashko, tregoj respekt, mos më fol ma për respektin. Mos më stë pëllqenj, plako, mos vazhdo bisedë. Mos e vazhdo bisedë. Unë e kuptoj, je në nominim, je në loj, ti kuptoj gjitha këtore. Ti marrë vesh o burë, ti marrë vesh gjitha, ola. Ti me nëse s'kuptoj unë tu, jam i rejqër këtu brënda, unë o gjikant. Êshtë dita i qindimja, ola im, jam i rejqër këtu unë, ola. Po të flasësht për mua, te këtë tjerët, kur unë da kam treguar me vepra, sa vlerë ke ti për mua, ti s'ke gojt flasësht, o. O Romea, po s'kam fëllë për ti më Romea. Meru me këtë që t'jep këshila, ndërko që unë të them 2-3 gjëra që janë fjallë.